Kur të kesh kohë, flasim pak. Kur të kesh kohë. Jo, Aman qëndron karakter, pse? Më fal vetë dhe pak. Qëndrim. Me tha mua qëndron në karakter. Avash, avanti, me mua. Po, debate fake nuk duam. Po jo pra, Se s'dua. kemi kohë, kemi lek për të marrë. Hej, pas ke harruar këto. Mi hoqi mbrëmaj. Make-upin nuk e kam bërë akoma. Po zemër ti vërje si me make-up si pa make-up, se Se pse? pa fytyrë që i... Pse shqetësohesh për make-up? Kush është kjo? Konkurrencë. No, s'kan. Pa që që keni emër. Unë, Klodiana. Lona. Hi, unë jam Eli. Hi. Hey. O jeli. Punon dhe ti këtë rrugë. Kur fillon ty? Sepse ne jemi duke punuar. Se ti vetëm u fute Presim këtu. klienta. Po. Na fal. E, engjinier. Nuk na shqetëson dot. Jemi E që sa miri me këtë punë. shumë vite. Veç i madhi Zotë A keni Kam kry humbë zanat? shnetën unë këtu. A keni kry Bubreket më janë zanat? bërë blozh nga kjo puna. Ftoftit, ftoftit. E kemi bërë pasionin Po. të na prodhoj lek. Po, me djers. Edhe me shumë qime. Tong! Po qime, vlla. Ha, inshallah, po, këtu. Po, sa shumë futet në gojë, më i. Qimet e kam qatë. Po ty. Ja, s'mund se futet dot. Qenë pi pas ke zbardhuar dhëmbët. Si ndodhi kjo? Salmoni. Pa. Po salmoni ishte. Ishte, Nga cili ishte? ishte nga Rusia, Maçka, Moska. Po. E që, si të Më mirë ta lëvesh jashtë kështu. Po kështu. Moloje shpirti. Po pse se kam të Se edhe madh? ata pa klienta që ke do t'i humbasësh. A thu? Po. Po njëri më kapi veshin, kështu tha ta ha veshin, thash hëng shkrytar. Ta ha pse të veshin. hash? O, zot, jeta është bërë shumë e vështirë, sidomos për je kështu. I luajtur nga media. Me galluksa, kupton. Qa makine ke ti? Unë Fiat Punto. Unë kam bicikletë me katër rrota. A, mirë pas ke punë ti. Pak të s'paguan karburant, është trajtuar Jo. nafta, mi zemra Po shumë. karburantin nuk e paguan ti, paguajnë ata që te... Që Po, te... po, ndihmojnë. realisht e paguaj, Po tash e... me rënkime. Këtë ludën si e she? Ludon. Se di, s'duron dot. Në çfarë aspekti? Në gjithë Në total aspekti. Është i gutshëm, a ke pas i zbehet në fytyrë. Qa ti bësh lutës? Po noti më duket që me një puthje e mbaron. No, ti. Cili, sepse dy, kemi dy, njëri vetëm tha se... Noti. Ai me një puthje... Përshëndetje. What's up, little baby? Wey, what's up? What up? How you Bob doing? Marley, how are you doing? Shumë e fortë që kjo. Mi piace. Also the fate. What's up, little baby? Je në punë dhe ti, si kështu? How you doing? Ha? You Si want? kështu? Ah, you got Je the... në punë si ndryshe, apo You jo? wanna buy some? Qa ka, qa shet? Pas ka qëlluar të rruga jonë, po ky nuk është femër, është. Qa shka? What's up? Po ti qa bën ti, që ke dalë këto? Ti i bën gjitha. You wanna buy something? Çfarë blen nga ti, ma? Vera përçme ty. Se la me vite ti, do me shit ty mua ma. Pas tjerës qenë keni të Ua, bukur. mi zemra, të I garantoj. like it, dude. Sigur ky është furnitori, morra në gjithë botën. Po ti qa je, qa bën ju? No? E di pse i ka këta Qa flokë punë bën kështu? ju? Ne bëjmë punë me djerës. E di pse i ka kështu? Po edhe unë bëj punë me njerëz. Me djerës. Po nga del njerëz aty? Nga balli apo flokët. nga shpina? Nga duart. Nga du... Ua, me dorë ti! Ky këta, di pse i ka Ama mi zemra si s'kemi ditur dhe neve të me dorë. Veç me dorë. Po bajat të po. Veç me dorë bajat. Ne na u qatë. Po si provon me gjitha s'ka lezet. Plasi, ati Ti provosh gjë. gjitha që të ketë lezet. Që limi kryo flosaj tash që doli kapitene. No, no, O le mos jo afro që dul kapitene. Qa, Futo mu ti. Yeah. She don't love me. Aman Milini, pse s'më afrosh mua? Se di. Po, qëtu s'di ka me fol hiq. Që të më ka thëmë pra? Isha në emocione dhe s'di do më thonë pyetja jote se buni as ma mirë.